lidhemi me kujtim Gjozin dhe Ervin Kurtin, i cili ka shkuar në fshatet e Krujës, ëh, mos gaboj. Fushkruj. Fushkruj. Ja u e kemi. Jam në fshatin kamerës të Fushkruës në zonë elektorale të Toto Madhit, kujtim Gjozi. Jo, nuk jam i madh në mënyrë absolute, jo. Unë jam një deputet i kuvendit, pikërisht. Por ti mund të jesh modest, por neve je i madh, jo, me batutat që bën, me veprimet që bën, me iniciativat që merr, edhe me këto, se kemi ardhur manush tek vendi në thonjza e krimit, sa para disa ditësh, kujtim Gjozi këtu ka qenë bashkë me nipat e tij. Duke pjekur në hell, ndërkohë që gjithë bota po vuan pandeminë, ti vjen këtu dhe pjek në hell. Do të thënë ai është vendi i hellit, do duket si portë e vogël, si portë e vogël. Shikoni, po punojnë nipat këtu mbrapa, ishte dita që kishte datëlindje nipi, i cili ka shpëtuar nga një aksident i rënd automobilistik, edhe isha i ftuar, nuk kisha asgjë tjetër, por një nga gazetarët ose s'du ta. Po vetë pak të ruaj sik distancën me kujtim. Po kemi më la distancën, ja ku kemi atë. Jo, thot po, atë ditë jo, ishte ngjitur. Atë ditë. Vetëm gripi nuk mund të vi në Albanopolis. Nuk vjen dot. Se ka frikë gripi, ja? Që do të alirojmë pak fashën. Pa tjetë që ka frikë Krujën. Krujën e kam pas frikë gjithë. Ju e dini shumë mirë. Gjesh Kastrioti është herojon, është pikrisht. Tre erë e fojë Turqia, ka dhe kujti. Do të asterosh edhe për të rishikuar se dhe për manushin, se kur po vje këto tha, Orvino, je i sigur që të shkës fushkuri se unë kujtimin e ti Tironës? Ta shti, nëna ime është Krutane, kurse babaj është Tironas, unë e di që nga babaj e kemi origjinën ne, me drejt zakonoren, që ofse ju doni atë, nëna njëhet babajës, dihet për nënën time kjo se ekziston. Ah, okay. Atëherë, sa nipa ke po kujtim, sa nipa ke gjithse? Po patjetër, patjetër, patjetër. Po kujtim. Sa nipa ke gjithse? Janë plot, janë plot manush, janë plot. Sa janë, sa janë? Janë plot, 17 janë, 17. Mashallah. Oh. Manush, këtu ka dele. Ta këtu ka lop, këtu ka fusha, ka pem. Ti merresh një çik me këto punë të fshatit apo? Naj, kur vi këtu naj qëtu nëse naj djel që kam edhe qef të ashtu, bëj punë për shemë la tjerë sera e shtëpis, ju e dini besoj që ne... Ja, do shkëm ne, atje vasavash. Po, do shkëm. Shikoni që ambienti ka... Ku bëshkoni atë tjervi, ku bëshkoni? Në këtë familje, shikoni që ambienti ka... A mu të antjerës pak për të lishikustit, trikon? A, trikon? A, tashi do të surprizat, pse e ledzove vetë tani e do? E ledzove, nëzire pak, Manu, shikoj qik që ka të shkryuar tek pullovra. Frit. Unik. Ha, more, ha. Po ti jo unik me thonë drejtën. Ja, unik me thonë drejtën është emisioni juar, ka që i bën shqiptar për të buzëqeshur në këtë periudhë që është pak e vështirë. Po, okay. Të gjithë mjekët, profesor, doktor të shkencave thonë që është grip stinor, pak me i rëndë se sa tjerë. Këta sërë për të se kanë dalë disa lajme që ti e i sëmurë me COVID-19. Je apo nuk je? Nuk ka shanse sepse unë i kam parametrat makro dhe deri në këtë moment që flasim. I ke bërë analizat? Deri në këtë moment që flasim, kam qenë vetëm një herë shtruar në spital kur më ka goditur gjend stomori kur luanim futboll. Okay. Nuk kam asnjë injeksion tjetër, asnjë injeksion tjetër. Unë di që këto kohë ke qenë aktive dhe me ke qenë aktive dhe vullnetarisht duke ndihmuar komunitetin Rom, po ashtu edhe të Burgosurit. Nuk të bën kjo pak më të predispozuar ndaj rrezikut? Po, është vërtet, po. Është e vërtet, pikërisht atë ditë që një gazetar më pyet dhe tha, ke dalë në portale që je me koronavirus, i thash jam duke shku në burgën e Fushkruës për të parë atje që ndodhë. Dhe në momentin që hyra brënda, regullat strikte, falenderoj drejtorin, me njerë vu në kontrolin e temperaturës, dhe ishte 36.5, do më thonë pasi kisha dërguar një familje në Shkodër, kolegu juaj, Zoti Kurti, pa në telefonin tim, falenderimet e familjeve, falenderimet edhe një zonjë tjetër që mori për të ndihmuar në çështën administrative. Se ti je deputesi gjithë të tjerë, pse e merr ti këtë iniciativë? Jo, unë bëj këtë, Ervin, ju e vu të re zonjën, telefonoj tek unë, si pasojë telefonit të hapur, dhe të gjithë kryetarët e bashkive, duhet falenderoj Voltan Adem në këtë rast, që është kryetari i bashkisë në detyrë në Shkodër, e cila në një moment e emergjencës për një familje atë Zejneli me herë ndërhyrje dhe pa kaluar 8 orë i ka shkuar ndihmë në familje. Dhe ju e pat besoj mesazhin e zonjës Zejneli që falenderoj. Po, domethënë ti telefonon në kryetarin e bashkisë. Pra, u telefonoj çdo kryetar bashkie, një kryetar bashkie që s'mu bind në fier i shkova atje. Normalisht unë lëviz për të ardhur ndihmë pse se. O sa bukur shohim delet atë mbrapa, o kujtim, o sa bukur ambient jeni. A mund të pyesë edhe një gjë tjetër lutem? Tek sera. Fioralba. Po patjetër, patjetër. Ja, sekond Fioralba. Do shkojmë avash avash deri sa shkojmë atje ta bësh ti pyetjen. Do shkojmë tek sera ku janë çka ka atje, ka spinaq, ka lëpjeta.
Unë atje ju do t'ju këshilloj gjithve që në këtë periudhë le të përdorin spinaqin i cili ka hekur edhe lëngun e mollës që jep fuqi. Sipas gjithmonë këshilltarëve të mi të cilët janë doktor, doktor të shkencave, profesor doktor shkencave të Akademisë Konservatore. Doja të pyes janë fakt në lidhje me një pasion tuaj të vjetër, që ju keni qenë roba qepës. Po. Kemi parë gjithandej në përrjet roba qepës të ndryshëm që po ndihmojnë me maska. Që po i krijojnë në kushte të shtëpisë. Është pikë roba qepsi kjo më ndonjë. E mendon të bësh një gjë të tillë për komunitetin? Çfarë kërkon kujtimin në xhep? Çfarë po kërkon xhep më burr? Un mendoj se në këtë moment është më mirë komuniteti të vinë në ndihmë me familjet që i vënë në dispozicion mjetin tim atyre, edhe nëse ka probleme e i shoqëroj edhe vetë, edhe me masat mbrojtëse brenda makinës, të merre me gjë tani çështën e maskave. Un mendoj që këtë duhet ta ketë kryeministrin, nëse ai si ka marr masat. Për këtë. Ora, ti thuaj që ke harruar me qep, se merret gjithkohë me fjalime politike, thot vërtetën. Shiko, për të qepur, atëherë ju tregoj, meqense do kështu, po ju tregoj që pantallonat nga brenda janë qepura me dorë, kështu që Ervin, ti e di mirë si çes kujtimi. Ti divorcohesh edhe ri pa grua. E para herë nuk jemi në divorc, po si jam i divorcuar. Këtë duhet ta sqaroj. Pa gruaje. Edhe një herë, jemi në divorc, po si jam i divorcuar. Atëherë, me që me hape këtë temë, para se të shkojmë tek qepët dhe tek ato hudhrat. Tani që je në proces divorci, nuk takohesh. Po normal. Je beqar, le të themi. Jo, s'mund të jesh beqar në këtë rast, do të jesh edhe më korrekt se herët e tjera. Po ç'a ke ndërmend të bësh me jetën tënde personale? Kjo është duke u parë hap pas hapi. Atë marrë pandemia. Po normal që tash. Po kjo, me këto qepë dhe hudha që hati kuzo ta afro ty më kujtim. Ta shohim atë, ta shohim. Ashtu ë, hajde. Ta shohim. Manush, ne do futemi në ser. Hajde Ervin, jo, se drejta kemi prezentuar. Kalosh, po kalosh. Po kujtim që kemi dhe në trotuar Ervin, të lutem, ha, se kemi ditë gjatë me kujtimin sot. Po, po. Është gatshme që të përdoret edhe kjo ku të zë koronavirusi me këtë për shembull. Asaj. Ku të zë? Tani jemi këtu pikërisht ku jemi aty kujtim çajin ato? Tham që duhet përdorur, ka hekur. Ka hekur spinaqi, ka hekur. Mos thuaj që dhe spinaqi do është gjallë. Edhe ja ta shikosh tani Manush, ja ta shikosh tani. Amo. A është kështu? E shef kamera. O sa gjethe e vogël, shumë i bukur i spinaqi. Duket. E. A janë në rregull bashk? O, po ato të reza çfarë vlere kanë? O kujtim, ça spinaqi është? Për burani apo për byrek? Lutem, ça përdoret aty kryej më shumë, burani apo byrek? Shiko. Ha. Dorezat në këto moment i përdor për arsye për të qenë rregull me ligjën ose me ato aktet normative që kanë nxjerr kryeministri, se unë si përdor dorezat fare në këtë rast. Por për të qenë korrekt si ligjvënës, për të thënë që unë e respektoj ato që thotë kryeministri, ani se jam kundër kryeministrit me këtë lloj masash ekstreme, jam i detyruar t'i përdor. Do vazhdojmë të dalim nga tani nga kjo. O kujtim. Të lutem për para. Ti po? Këto deklaratat, edhe gjitha këto vendimet politike që ti merr, po? Ti bën për show apo realisht ti bën? Sa kam kuptuar se mua më duket sikur ti do dalësh vetëm në ekran gjatë gjithkohës. E para njëherë që unë nuk dal në ekran gjatë gjithë kohës, por ju falenderoj juve të Top Channel-it që jo, keni qenë. Jo, nuk ka lidhje me neve, po në përgjithësi. A do mlesh të lutem ta marrë atë pjesën time? Unë e di që jeni agresiv ju gazetarë, sidomos ti je agresiv. Jam agresiv, jam i homa, jam i homa. E di pse je agresiv ti? Po ti je Tiranë, je Vrasës. Jo, jo. A je Tiranës? Po Tiranës apo jo Vrasës? Po je Tiranës i Vrasës. Tiranë do më thon Vrasës, pse do më mbramu tani? Ma le ta marrë lutem. Zoti Kurti. Atëre. Atëre le të themi një gjë tjetër. Në këto kushte ekstreme që kemi të gjithë duhet kujdesen për shëndetin, të gjithë duhet respektojnë rregullat, siç thash, megjithëse jam që kryeministri ka shkelur kushtetutën. Po mi, unë ke politikë nuk marr vesh dhe nuk futem. Ore ti bën ai punë fshati apo jo? Ju e pat besoj që i thash Dajos, që është atje më tan që më gjej një deg frashëri për një llastik, për të bërë një llastik. Po, llastikët kur ke qenë i vogël se tash me me thon drejtën kur isha i vogël gjuaja, po tani nuk i vras më kaq. Jo, jo, në i punë domethën me vreshtin, me pemët e këto merresh. Në qoftë se ju do të pyesni mua për shembull, unë mund t'ju them që kemi edhe një serë lulesh atje që e ka vllai im, po s'duhet të bëjmë reklam biznesi, që do të thotë un kam studiuar në Universitetin Bujqësor të Tiranës, domethën di shumë, di shumë, di shumë.
Po me qenë se është bërë paqësor këtu tani, t'i japim ca lule të bardha që t'i asim në studio se jeni paqësor. Futja ke. A mund se dua shumë që të marrë një koment të fundit. Jo, të lutem. Fioralba. Ja, ti solli lulet. Faleminderit. Jo, dua si për ta mbyllur pak më ëmbël këtë intervistën. Një kujtim që e mban fort afër zemrës nga fëmijëria aty, nga jeta në fshat. A bukur. Me thonë drejlen, jam bërë pishman që i kam gjutë një erë një gushkuqi me lastik. Ore, po zemra mërë kujtim këtë thyrë aty fshat edhe të e fundit fare. Hajtë, se tani jemi off records. Shiko, atëri ishe shumë i vogël edhe normalisht që Virgjiresh Maria kalon muaj për muaj në Tiranë. Ke kisha katolike. Falenderojme në kujtim gjuzin e kishim të këtë dhja. Ervin Kurti, pun të shkëllqyër ke për sot. Falenderit dhe ty. Unë do të qëndrajnë dhe të manur sepse ka premtuar që do mjapi Iraki original në fshatë. Kështë që unë do vazhdoj të rikë këtu, juve, jemi në mbyllje të së dhjetës sepse për arsye kohë sot jemi në fund fare. Kështu që falenderit, miru pafshim, ju porqafojmë nga lartë gjithmonë. Pafshim. Jemi në mbyllje të programit e për sot. Kemi mbërritur në fundë.